Kënaqen i sante. Sante flak, pra, i stogu qanen me grupin Vlezit Bajraj. Eftojmë, pra Fatmir, eftojmë këtu të mikrofoni pak të bashkëbisedojmë me Fatmirin edhe me pastaj mja kris kongës thëshin këtu në herë për para. Fatmir Bajra, mirë se erdhe. Mirë se gjatëm, së bëdhime. Pra, Fatmir e tani këtu me ne dhe po bashkëbisedojmë pak me te, të ndërrua shikus, sepse ka dhe të tjilë që dëshirojnë të dinë për ne këngëtore shpesh herë dhe mas perdeve se si është jeta jonë dhe qëfar jemi, si jetojmë, si është karjera jonë muzikore, tjera, tjera. Fatmir Bajra, herë të falenderojmë nga zemra që jërë dhe sante në emisionin tonë dhe të kemi këtu me kërkesën, për të thëmë shumë sincerisht të ndoshta më thonë me qindra shikuzet se të më kanë shkru që kur dhe ta kemë Fatmir Bajrën, shu që me të vërtet edhe herë në amën në tim dhe televizionit, falenderojmë që ke gjithë kukë dhe ka arsante. Falenderit dhe juve, përshëndesim gjithë ata shikus i dëgjus që në kanë kërku, edhe gjithë ata që e shikujnë këtë program. Kush o Fatmir Bajra, më në të regu pak Fatmir nga femiria, po kur ka fillu karjera, vendbanimi, shkolla, që këto dhe më honë në interesojnë pak me imi ditë për sigurisht ata që tani mo... Vendbanimi i fshati Gullëdërnit. I lindjes. I lindjes. Jetoj në Rënik që edhe 2 vite. Kënë dërtu shpi e të, po? Kënë dërtu në Rënik. I lindun për me original, që të yna me të nonës, 21 shtatur gjatë të tërshë. Që për para në kanë shkru pak ma vonë, po... E se dije ka e, vesh besaj që ja, e në periudhën të tesë, besaj që ka e. Kjo më zyrtare. 28, 5, 6, 9, jam kështu me letrë, dhe mëndë. Shumë mirë, Fatmir. Shkullën e mes me teknikë i maqinerisë, se ku më vazhdo ma nejë. E ku e ke kryin në Mitrovica, po? Skëndaraj. Skëndaraj. Dhe më thonë, është syrë... 2 vetë në Rënik, 2 vetë Skëndaraj. Sigurisht situata politike shumë në kanë dikua dhe të aje periudhën. Ende pa kry diplomën një mgut mi marë të shkollës mes me se më theren për shtarë fejdo dhe më shku. Dhe më honë ke kry shërbim në shtarak? Po, të pas kanë zonë dhe ty, këllë thonë gjasi nejeve që ashtë të? Po, isha mendhe, isha mësë po, në ashtë anaj ditë me shrejtë të qyrë, mësë po bojnë të qka, po, sigurisht ju ka më mgut, i kush edhe, hale pa e marë diplomën dhe më honë të shkollës mes me, më ka orë. Po, e kem pas t'il, dhe më honë e kem pas si kush të fill ma shkollës mes me këm qenë edhe une. Fatmir, ti ke qenë në cimë vit ke qenë ushtarë? 88-89. Në periudhë shumë të vështirë të shërbimit të ushtarak. Ishin ato përse këtikë të kanë posa të greva të... Lutëm. Qëso ma tërtimin a bëshin ka pak? Sigurisht. Edhe kjo kanë dikush pesh herë edhe të kënetë ndërrua shikus për dikush me vazhdu shkollimin, dikush i përndjekën e tjera tjera sigurisht. Fatmir, kur ke fillu të merësh me muziken? Sëpse kjo është që njerëzit me të vërtet dojnë dhe të ndurojnë. U zyrtarisht me fillu me shku në përdarsma, ku më fillu në vitin... Para se me shku në përdarsma, si ke fillu me këngën? Unë ku më fillu që ishe i vërë... Në ndë një shëqëri, apo më shumë... Ju, i sme tonë përdojnë ku më kënu pe që jonë kënë me i vogël. Bravo, bravo. Edhe unë e kritikë... Në ashtë të kanë kënu, në ashtë të kanë kënu, në ashtë të kanë kënu, në vetën që kam një talent për më kënu, se ma ljëp ke kamër më nga. Po? Dikun në klasë dytë,
klas 2 shkollë fillore, më thonë, të jetën. Kënëshem me Agjen Ismetin. Po. Ti Ismetin e një Agjen. Se përshëndesin shumë, shumë, ka tjetër. Sa i mi ka dhe hapat e parë dhe të thët. Po, në këm pas pak një problem, se këm pas një farë torë për kështu me kënu para dikuja, pëtim. Një dhe si diotërit një, e vërtetës që e ke pas të urbë. Me Ismetin dhe më thonë, me ka jetë. Ja, kur që s'kesha, qashtë. Kur farë të urbë, asë kejtë ishtë lirë, asë me ko vetën. E qashtu më ka pa kryurë dhe thonë ata. E një isha shumë, shumë i lirë me tonë. Edhe, po tani më e kryurë, që të farë, si marën vike dhe që është ma, pej klasës 4, fillore dhe mund 5-ën, pak një kur, më thonë, dhe në gjysë vitit shkollurë, klasës 5. Pa. Edhe mos ku morë pjesë dhe në vitë parë, nërë një kërkun heq. Tha është jemë se marë, për kënu, e s'ko ka probleme, dikur shanej, dikur kënej. Sësak. Ja, mas pinjom këtë. Edhe e kumë lëmë smetë. Që ato 4 jetë dhe unë këndë më dërprej kështu, plëtsisht. Dullë nërë një në shkollë të mesme, dhe më thonë 2 vite ato, pisho marëshin pjesë dhe një farë shëqë një u kënë ato e po kënëjnë dojë, ata ko gjanë altja ma ishë kështu hapë, po morën pjesë në atje, po kënëjnë me një farë autoritetit malë ata. Po. E të kujtu, po i thonë vetë, une... Si që ta bile... Une e disha që... Po më vjekesh me thonë që jëmë... Jo, maj njerë, po... Jëmë mos vjekesh se... Që shtu edhe... E vërteta. Pse si anisi, une edhe këmë morë një qëftelisë, këmë pas të emër për një shukut, një leqitakut, këmë pas gjeneratë edhe... Ha, për të aloha një... Sa për dojë, mojta është, pa një ava, dyja, mojta tri ava. Për tri ava që atë qëfteli për i Marokët e këmë su gati si sëtë që di mira. Aha. Edhe e këmë mojta është një 2-3 muj, besa di unë atë qëfteli, besa soj më su, me i ratë, anë i me i smetin këmë vazhdu. Dhe më thonë vitin 86, jëmë konë shkullë të mesme, kur jëmë shku darsme në parë, në Rakinicë, në lagjën Hajraj. Po. Edhe ato mu ka njës pak si mrapsht. Se? Se qashtu, njës pak si mrapsht, ishëm pështu në dille. Edhe për hetë porën e brita me vëllnetë, me shku në dorë, su më qysh mami, atin te për e brita me gëzim. Se po bora për shkojnë dorë, su më tash. Për lutëm. Edhe ku shku më aty, mësini tha fërë, se situata nuk kanë shta, mësini fërë kështu. Rafsh ta shkoni, rafsh. U më numëna me shku rafsh, këtë që a shumë më numë. Problema kanë. Po problem, se na i kongë pa dollë diqka pa nuk. Ti kem pas kongë që ashtë. Ek numë, në Selenik në bo gjumjeti, po ato përmen Halit Ahmeti, i sa gëllës, edhe jo kishë pa vratë pak vejshin dhëtë, ato kem dhëtë. Ne, se s'po të mjo përmen emni, në kongë të funkcionirë atëherë. Ja, u ke prishtë të rezil. Ata i kishë pas prejkë paka e farfjole. Pra ta i zëti shpis, tha, qërë, tha, nuk o duft, tha, se ju thamë, tha, që shkën i rafshit, më shkën i... Pa i nas... E kanë ditë, kanë e kanë mërë? Po dhe, nas në ka prej thash mene, as neve, fërë që... Shumë e vërtit. Edhe, tha, dhe të mjë morën pytje, kur të kryni, tha... Dars me thënë të hanën, dhe të më shku në nga i mbru, thënë... Për me të ashti t'u kongën që e farë tash? Ja, për me ma jek mu kreshke, mbruki, në ati pak i farë stres i farë tash. Sak. Unë edhe me qaqë vullnet, më do ka që kesh tash, s'ku pa i ka ishtë. Nuk o ka mirë. Edhe, si ma shkur t'u kry, Dars ma mirë kalu, ma i zetë Dars mës, kur nuk e harrej, thë, qërë, nuk ka mjë thikir kërkush, kam pas mjë thikir, thë, ju këmë thonë, se, që ta njerëz vinë pej, i merë një pytje, unë e ku marë me ta, dhe që ka të bojë me që ta, edhe me mund të lagarinë dhe që dhoni me ta. I fort, bravo. Ajo ka shumë buri i mirë u para qëtë atë, edhe nuk në ka thirë më kërkosh, nuk kemi shkua. Po tani kemë vazhdu, që ashtu tjetë dhe vetë që është në kohë atë. Po, e kemë përjetu gjithat situatë, sa herë kamon pytje, bravo. Mirë, heç, bini nuk unë për ju dhe natët, ne, dhe natët 4-5. Ma është tje. Po më vjekesh me thonë, veç këtu në të zalë, si Rëdicë. Po, në Rëdicë. Në të tre, katër që të mdukët, një edhe mirë, do pleshtë, thë vallajna pas ka morë madhe me një që 3-4 vjetë, s'këna një kongë, shqepë, thë në periuda qështë. Po, po. S'këna një, thë rapsë, të se s'po morëm, thë. Po, qashtë, a konë situatë në ngarkume? E, u konë qashtë situatë, po, do është të zëvëti, mirë jem tashë me konë me ditë. Mirë, unë fatë mirë përgjaj se më thonë kjo rukëtimi jyti është po shifet, kjo ka interesant. Pshënë si, asunë si këmë ditë të svi datuat,
A në fakt, kënë njofte e kom ditë që e i mashëm pak, se të edhin se na imi taku shpesh në për ansonë në kështu. Bile bire ku të kom po, Fatmir Bojra, thash për këj vike morë, po Fatmir pyti jara dhe si kësha me të bon ashtë. Cilë ashtë kënga, që ty të ka popularizu mas fort edhe kënga që e dënë mas fort i ti. Me, se na i kem këngëtar disa këngë që i kem ma për qefi pak. I smetën e të tarë si i vogël, ku më ngu shumë. Si të jenë këngëtar që të kanë frimzu ma shumë? Unë si i vogël, ku më ngu e Augustin Ukën. Si gjë? Valla për mu u kone i bëllë. Bravo. Edhe ka me mbjetë gjithë mund, i pas avëndësu shumë. Si do mës në qatë stilin e veqë ashtu. Po. Oshtë. Po flasë për vitët 70-80. Lutëm. Jënë konë dy kompe, si në futbolë. Kompe i Augustinit e i Bajrushit. Unë e kumë posë kompe në Nikolita e Mave Sholtino. I ri po qatuem go, isha në Pelqejke edhe kënesha qatuem. Edhe qështë e kënesha? Me ozën me i Smithin. Edhe tjertë për shambull tjetër këngëtori, në konë të mirë ka posë, plëtë mirë, na e dim, po për mu përveç të jemi nuk konë osë më sejfa si nuk e nërej me absolut me asë një. Lëmë të goja. Oshtë i pa, mu më duke që është i pa zavendësushëm, i pa arëshëm. Fatë njësishtë ta jënë konë kalapat e vetë i kanë posë. Ata jënë konë tonë të mirë, babën e kanë posë të mirë, për krahina që i thujnë na, po kë mu më duke diqka i pa arëshëm. Kanë pasit këta Amerikanët një bombarder, e kërë më konë që të kërë ështëtorë, se më konë avje mekanikë. Po, ta më që në theshe. Masinerin. Avje mekanikë, ishtu në avjërojt luftës. Po. E i bishën dhe revista, u konë dollë një, i theshe një vitlevi bombarderi. Po, i bombarderi pa dukshëm. Pa dukshëm. Nuk e kopin asë ratorë, të skur gjumë. Amerikanët të kanë posë. Shumë e vërtet. E është dhe sëda, e une, osë më sejfën e kërësej me që ato. I pa rritëshëm, i pa dhe më honë, ato nuk e... Përmënimin tem, po... Shëqër Salvadiku në këmë gushëm. Po, fërmë... Nga përqy zonë i ti... E ka pas i zonë shumë të mirë, edhe kalon... Gjithë mënë mirë. Kalon këmë të mira, shumë hitet mira, kalon... Me këmë të tina e shku ndarë shumë... E ke kryvdosën? Vëllaj, në kanë përqy zonë, mira shkurtat... Edhe satë këmë të ti janë shumë të mira. Qëta i këmë posë të atresi ma... Unë qikaj shumë në YouTube, mirë për këngën që këmë posë, që ka klikime mas shumë të YouTube, është kënga e... Oshtë të Selmo Kadris. Selmo Kadris. Ismet na deri në mas luftës, unë s'ku më posë se dhe janë shqitje. Edhe arsuja është pëse... Nuk e ditë, është me dhonë se dheja vete thaj, ajo situat, ajo pse kënuve, qka kënuve, te kënuve. Qënë të loshë. E. A më i nashku në përdojshë, ma si në nolë përë. Po. E mas luftja fillove me CD, a këmë po CD në përë, o ko shumë CD është e mirë, po një keqë, po ko e mirë. Po nuk në njëfë kë mu, nuk në njëfë kë kërkush, lozit, bojra, nuk në njëfëshin. Po. Edhe të konë trejat shkurta, të konë kreshat e Kosovë, se Luan Haradina i të do konë të mire, në ko për kuvendi Skënderbeu të, po nuk boni shumë bëmë e. Me gjithë se është e mirë, programi mirë, e sëtë është i mirë. Sakt. Po nuk boni shumë. Masë e ne ku më dhonë Selma Kadrina, ja ku më dhonë në ndjerit Hasa Kaludrës. Ti e di që shukon Hasani, ke pas kolegë dhe ti. Valla, në këmë dashtë. E unë këmë dashtë, e me më ka dashtë. I vetë mi program që e ku më dhonë pa pare dhe më thonë, më vjeke që pëthonë, po gjitha programit të më shqit me pare. Lutëm. E da të pare në të më shqit me pare. Po. Një mimor këmë, po e dijo në që shenë shku në atë për e. E aton, Hasa Kaludra, më ke thonë me madhon një këmë gjithër, a e kështë ditë që ka shqitet, unë nuk e këmë ditë për Selma Kadri që shqitet që ashtu. Unë që kështë gjëmë të nuk e këmë ditë. Jo, se ke ditë. Qa për dhe me dhonë, tha me më dhonë, tha një këmë gjithër, a e kështë një dikun para një vite, e kështë akënumë dhe dërshukë më kështu, tha Selma Kadri, tha shpaj nuk e, bus pika pëj, kënë se nuk e, se këmë këmë bati, para një vite, tha e ke këmë. Tha më të rëvit, tha, më kështu, të dërshukë, tha shumë, bon. Tjetër, tha, ma jam, tha, këmë në mrikës. E, dhe, tha shpo. Tjetër, tha, shtinë që ka dush. Pa. Tha shumë, së në dhamo. Jo, tha, jo, tha, edhe njo, tha, e, ja, pa të më do këtë kralikullën, me vlo, me lirin. Edhe, aj, nuk, unë ja dhash pa pore. Po aj, po mje keq me thonë, pa jeshiti, më duket 50 euro, jeshiti
Bedriçelit, dhe ajë ndjeri... Po, po, dhe ajë mërë me, po, po. E këta tash e asë vetë nuk e kanë ditë, so kanë shqitë. Êshtë shumë e vërtit. Dhe më theshin, tha, Allah Fatmir, tha, nuk po dim, tha. Bili ishin shku në vend, Prishtinë, tha, të shqitë, në trekë që këtë të tregë. Po, të lutëm. Po shesin, tha, dhe, tha, unë e kishtë, tha, originalin, gjepa e bedrija, Bedriçelit. Po, po. Ajë një lidhë, djemë, joja, kush po kënërë për që të komë, se për kënë i ka mirë. O, Allah, njone, tha, i bësh broja, kërko i ri. Aha. I ri këta, kështu një këtë. Tha, so pa i shetë një, tha, qështu, qështu. Nëse po bisedoj, tha, me ta dikur, tha, i thash, qërë, se po ma shetë një programin, dhe më në zezën, qërë, kjo në finën fisteku. O, më na folë, Allah, i lëtë. Ta një gjonështë atë, dhe qështu, shi, dhe... Po, po, sigurisht, e ka qenë trendit i dhe. U shku, shumë, u shku e për kongë, po... Me thotë drejten, para lufte, edhe mas luften që të dy vjeta, tri mas lufte, kur e këmë qitë nuk e di sakt, u kënëroja kongë, po nuk u përmenë fort. Jo, fort, se adi, e ka paknu i bishbruja nëse po, se, vaj? Po, edhe aja, edhe dhe mëno, dhe kongë vjetra, pak të më flenjt pak. Po, po. U në kënëroja tonja dhe e si shumë. Po, valla, po, shumë vërtit. Edhe ka dritë bistricën, edhe aja tani, edhe aja shkoj mirë. Do të mirë një tani, ko gjatë dojë këmë kënot vjetra rrenë, po mirë kanë shku. Do të mirë, përse unë më e di, smet tash në bost, të shumë në darës në kërshkoj. Lëgë tëmë. E di që ka lypë publiko. Ma shumë më lypin këmë vjetra, se treja. Ato i ka një dhe më thonë edhe i lypin. Sigurisht, sigurisht. Edhe pak ka shumë janë edhe klikimet e senet aty. Kaj, tash të është mafja tash nuk është pak, lutem, lutem. Po, më thonë drejten, Fatmire, ja u ke dhonë hakun, se adi që shumë në këngasht. Si kërë nëj buka. Mili mirë, brumi mirë, t'gatumit e mirë, buka dhe lëshishme. Këngën, ekzekutimi mirë, instrumentet mirë, fjallët mirë, valaj, e në gjarë jashke, qysh me këto, janë këtë komponente që... Unë e ka herë thëmë, gjithë 100 këngëtore kënë një këngë, po për jasë një unë së njëjtë. Për dikujt pëlqenë se, do më thonë, kombinuën në gjitha që po do t'i. Edhe, për shumë, një he, ose një... Një pite për zomë, ose një borek, ose një pizë, ose në që një kushinjera përndojnë, po për shkujmë të qaj se i kështë. Për shkujmë atë dhe pak ma sheshme me a mirë për tonë, se shkujmë që të se një shka. Shumë e vërtit, shumë e vërtit. A me i ponë është ta një gjithat njëta, po? Pa tjetër. Po, ndëgjo, e në trendin e muzikës moderne, mos të morri me anë, këtu për shë këto dit, bash autori një këngë shambull, ka klikime krejt, pa ndërsa e merë dikush tjetër krejt, e bën një imitacion edhe merë miliona klikime. Qka dhe të thëtë, kjo Fatmir më bën më një mirë mu si muzikant që i merë na vegjumin dëmë për muzike, sepse veshi ka fillu mu shkollu të na, se na kemi qenë shumë lajkë në ndëgjim muzikë, sa është ashtu? Edhe kemi fillu me ditë qka o mirë e qka o keqë, kjo është e mirë të muzika, se kongë të keqë e s'ka, a që është? Jo, veç interpretimin. Veç interpretimin, vështu që kjo suksesit e ti se e ke interpretu, ta mën kapshën përveshë. Ti e din mirë për shambullon, shkujmë tash për shambullon fakt i gjallë që në të bitësifës. Po. Nuk i kanë pas krejt kongët, dhe vetat për shambullon të punonet për gadinë, veç i kanë qitë. Po. Po mirë, po ashtë grupi mirë në konë, ashtë grupi përgaditur një në konë. E kanë përvecu. O kanë problemin gumo për originali që kanë të nujë pari për shumë, se ata kanë bërë. Shumë e vërtit. Po... Fatmir, një pytje tjetër që kësha doshë me të bërë, cilë t'jem bashkëpunëtor të tuj që i kanë dërë ma shumë të edhe të ndema që i ke posë që i të kanë dihmonë gjithmonë në muzikë? I smetën... Zdi, kësha citu diqka njëherë kër isha në odë tonë, e kënum një kongë bashkë atë ujtuat. Nuk e harroj kur një fjallë plohu tënë. A ke harru? Jo, kum harru. A mërbjë, tha që halos të apo një shokë qësh pota që... A që të e ku fjallë? E ti në kështu që... Une, me të vërtet të ti shokë që ke post mirë, po? Me i smetin me migjen. Po, po. Edhe... Ajo është këngëtarë shumë i mirë. Shumë i mirë. Unë adhëroj pa mos. Shumë e vërtet. Edhe si njerë jo shumë i mirë, po dhe këngëtarë shumë i mirë. Sakt. Edhe me to këmë fillua. Tani në bashkë kanë gjithë edhe Iliri vlo, po Iliri dul në Zvicër, dhe më thomë, dikun vitet 95 të kujtej, dhe i mas lufte. Edhe në meta tani prap me Ismetin. Pa. Ismetin luft një kohë me... u këndon me familje që ashtu. Pa. Në Gjermoni. Iliri këtuj për Zvicër vlo, fillua tani prap me të dhe dit. A i prap thamë në nuk... Pa loj, thasë, s'po më i rritha këtu.
Pse, pas, ja, ka pas problem. Po unë po rrit thash se ka ti ujë. Pse s'rrin ti thash Allah tha ku më nu thash po bëhet mirë këto tha për shtem këtu i tha pe Zvicrë. E s'po më isha më ne tha. Ja ne vetë diçka ne ti. Shumë. Do thash ka dorë se do më jetë. Lutem. Tash unë ja ti shko. S'ki çka më thon, ka zgjedhur ja, vetë. Ismeti u vanu, ku fillu me Halilin, me vllahën e Çelaj, me Bezetin që mësonte me Hazirin, niku. Tani me Halil Sholen niku. Me Recep Putin ka herë takoj shumë, punoj shumë. Bile Halilin e vllazni Shola du t'i përshëndes, përsa që rrështë, sepse janë se familje shkeqyshme dhe unë këmë hongë shumë bëbë familje t'yre dhe i kam shumë përsa. Ata janë këngëtarët mirë, po për djemë s'kim që më vujë. Ja, ta janë, ja, pik. Unë thonë që janë madhë mirë se natë gjithë. Goja t'lumë. Nuk e bon në ekstra përshëndetë. Ja, është diçka që... Po, Halili po përtën me kënukëve të fundit, nuk e di, po dhe t'jem pak dishka pasjef, po nuk e di, ato e... Dej, sa s'nihet mira thati, po, por dej, keni vetën, koha zbot me zërë. E, të ogja të ismeti që i ke fjolla, është një këmëtar shumë i furt. Unë e di so, është taj. Edhe unë e di. Se, edhe ti e di se kem kënu me ta. Po, vëllë. Po, aj mas lufte, qa që fërë të më brengës për luften, qa që fërë të ndjev dhe i në shpirt, edhe i mur senet qashtu që Fekë nuk po më me kënu për për këshyri që ka kanë dëllë që... Se shumë kem bisedu bile për këtu në gjarë, me ta shpeshe shumë. Po, s'kem në shkem e bon që ka... Ato senet që nuk thehen ma, ato kanë dëllë, lufta nuk po më remet, edhe senet që në dëllën ato... Ato e... Me qeftu nuk dëllën, nashe po në dëllën ato. Jo, shpeshe në dëllën. Fatmir, isha dole atë i teme di që ndështë të ndërrua shikus mës ma mërë një notë, sepse dhe të kemë edhe kongë program bukur të posën dhe ta kemë sa në të vlasnit bojre, Fatmir me grupin e ti, por na duhet mi prejkë disa tema me këngëtorë të kaliber të në këtu kur janë ka njëherë, e pikërisht e kemë gjithmonë temën të këngë dhe të folklori. Fatmir, si që sën ti që tu këngë të mirë fill të shqipe, që pëj marën edhe pëj bastardojnë me bita, me modernizime, me sene, që shi që mandi? Vëllaj, bëjë smetë, nuk është në regullë, po ndohë këtë, po tash, nuk e di. Nuk, a di pëse së në regullë? Nuk pëse më ndohë këtë që në regullë, se... E me një strofë, kur ta ktheva këse u shpinën, po dhe tani shtë... Dolin, bën edhe tre reshtë a dy strofë a delë, a është bastardim këtë, ose kënu o kongën, edhe me bitë, rije me muzikë, tre këtë, po mësik, Ismet na originalet kjo po mdo kët pak si do vjet për pora po dhe tash thëshin jo karo folklori se ngu kush folklori më unë di se unë jam këtu mrena e di që kom dorë shumë mirë din si vjet mos flasim se ka pandemi ja pandemia veç domethënë unë di se ka adhurus folklori të lutem s'po thon të mit po zotit kom adhurus bot shumë kit unë di se kom shumë kit për gzaj kanë edhe tjetë koleg të di që kanë shumë koleg kanë adhurus. Edhe janë shumë nga publikë. Janë adhurus të folklore që ata... Nuk e lonë me vdekë. Nuk e lonë kur me vdekë folklore. Dhe më të gojë. Po mirë po, se unë i shodhe në diasporën, shpeshëm shkua. E shkoj. Po ata janë edhe ma maraklisë se nëmë. Sena, shumë nga. Ata janë shku me qëto kongë, shumica janë shku me qëto kongë që tu. Me o prezentu aty në këto kongë, të lave këtu ata shumica asë që ju interesa që ka e dojnë folklorin, e dojnë që kanë ngu për para pe i këngëtorëve matë vjetër, matë mirë, edhe e lypin qashtu. Këtë mdoje, shumë e vërtet. E me thonë që ju karo folklori, së mujna me thonë. Jo, jo, folklori dhe tjetoj gjatë se më pesa. O, zbej pak, po nuk dhe të mjallu fojnë edhe këtë në veç adhërusve, ose popolotës, pëse së pëngujnë. Jo, për fatë mirë, po na dhe të mjallu pak edhe veti së me të fojnë. Veti, veti. Se na dhe të më konë ata që i punujmë. E bojmë mirë. E bojmë mirë, që jesë në kvalitet. Lutëm. Nuk bujna, dhe më thonë, hajgara me folklore. Shumë e vërtet. Po, jena serios, kënojmë që shdojtë me kënu, kënojmë mirë edhe gjithkusht e përqenë, gjithkusht e nga. Marakun muzikë... Që edhe unë e këngëtorë, po do këngët mirë edhe që janë për shambull dhe muzika tjera të këngëtorëve të sratës dhe ingoj, po që është ingoj. Normal, normal. Do të mja ditë hallin veti për çka është se cilin muzikë, se s'mujnë më konë për shambull për operën, e të që tash, atë? Pas këngëtorë e operës të konga jotë në s'munët më konë, me gjithë venin kë e kemi. Fatmir, si unë dive dhe i tash në emision. Mirë shumë. Falënderit për pritjen. Unë dhe i këtu shumë të falënderoj dhe këshin doshtë kajtë në fund me ditë cilat jenë planët tua sepse në pandemi për shufim. A jetu pregadit diqka se për të rëgoj vetë e kom shfrytzu këtë kohët pandemi së pa mos. Muj me thonë që 5 vjetë kongë tem dhe i kom studio në kajtë minjat, së mu ka dhonë me bon asë një kongë.
Në këtë pandemi këmë bo një 10-12 kongë, a jetu punu të i vla, për bile që të kuë me shvizuse, me të vërtet, kur po ka dosë ma probleme më punu diqka, po lodhët njeri. Qashtë është, i smet, po gjithë dhe vjetë i këmë honë, dej para 2 vjetë, i këmë honë gjithë dhe vjetë ka 2 CD-ja, dhe më honë, ka 2 programe. Pa. Para 2 viteve e kemi ndalë me ka një. Pa, mami. Edhe kësoj rrëdhe, qitë vjetë s'kem honë CD-ja që. O shkua, zemazemi, o shku me dhe dvitra që i ka pos, i ka bon dhe kolashe dvitra, dhe më thonë, po, dhe që i ka po dëgjërime, po i ka ndru venat, e kemi lënë për vejë dhe s'kysmet një CD-me në shu, i kam dhe kong treja, e 2-3 kong i kong treja. Treja, po ka një që shtë dvitra, më sarë, gjithë herë me pos. Me thonë, drejten dvitrat ma shumë për lypën, po... E se kong t'je t'u i rinjohë kong, kjo është madhështia ju të Fatmir. Ta shumë. E, bravo t'ku, se mirë njëllë, kongë të atojën, ajo historija vërtetë, o Fatmir, në halo historisë kemi shkrua, edin? Histori, kumbi shqiptarë, asë Shqipnija, së kësot, shkru me vullë, për një periudë, më thonë, globale skim, kongë e ka rujtë, a për shefë edhe sëtë që ka përbot me historinë tonë, dhe mojë më thonë më mburë, rapsët që e rujnë dëshmorin, e rujnë luftën, e rujnë betejat, e rujnë gjitha këto për mes stelav që i stelis dhe këngës. Besa edhe ka bo revolucionin popull shpesher për liridashje. Une, të ndërua shikus, tash e di mësë më gjykoni, dhe i këtu bashkëbisedum me Fatmirin dhe me një shkputit vogël, ne dhe t'ja regulojmë venin grupit Fatmirit dhe me një kolash këngsh, 5, 6, 7, e di në këta sokan, nuk dojmë ju përzi, por shpresoj se dhe të kaleni bukur me Fatmirin dhe grupin e Fatmir Borës. Fatmir, edhe herë fanderit shumë, nëse kime përshëndet dikon ekstra për fund, ose kime thonë diqka, është fjole e jute. Përshëndetje ka këtu me përshëndet, kemë që kanë me përshëndet, shqyqyë zotit bëllë, po i përshëndesëm gjithë, pej familjes të fillu, ngusht, e gjonë, e krejtë shqiptarët ka hinë. Shumë fanderit. E diasporën dojmë me përshëndet ekstra. Për diasporës kemë që më kurse. Thashtë sa bashkëbisedoa me një kolegë tonin, tha i smetë si jom su kështu, tha dumë, mos u të rano burë për ka dole se vinë punë bërë. Të diaspora du më nalë pak, o ne jëmë shku shpesh në për diaspora. Êshtë të vërtet? Në Gjermani, Zvicër, Austri, Suedi, Holland, Finland, vitin e kalunë këmë qenë si më koma herët kur. Po. Norvegji, mos të flasëm, këmë kënu në të në këto shtete. Po, për ta që ka të flasëm... Veshkëritëm. Veshkëritëm. Fërmarja... Ata janë që ka të thush për Kosovë. Për mas falë këta... Po për Shqipni, ata vetë që kanë fillu për shkujnë. Për truja Shqiptarën për Shqiptarën. Ata ja kanë të regu që ata vetën, dhe më pozitivisht, ja ju kanë përgjigja dhe që ata janë monogatikush. Asaj përket unë personalisht për veti, po më vjeket që pa thonë, po nashta u konë bërsh aty në mi oknua, mi au plecu të shirat e gjithë. Sakt. Se unë e di so këmë fitu pe ty në jashtë kërim ko. Po dhe këtu i smetë se dhe... I kemi mojtë familje... Edhe këtu prej smetë në e pomë si vjetë. Po. Qka? Qka patë si vjetë? Kur gjë valla? A patë dorsë ma si vjetë? Jo valla s'patë. Në katër dorsë ma i ku po si vjetë. Diaspora. Dë mujë sezion që në konë. Sakt është. Fatë ama diohë. Mje gjëna me këshyrë letën se ma i farë evidenë se... Fatë lutëm. Vitit që kalëjë. Sigurë. Unë më shkeplet lista dhe më dorsë ma... Na hengje, jënë me të vishë katër... Mosu për sërit ma kjo e da. E, në kanë nëru, në kanë respektu. Ishte kënesi, Fatmir, ishte kënesi. Shola zëtë i rumë ku janë, me familje, me... Shola, më zëtë për gjithë. Të ndërua shikus, na përshkojmë me një shkëputje dhe mas pak rrinim me grupin e Fatmir Bojrës, prasantën grupe kje? Bezjet Qelaj dhe Shërif Prukshin. Dhe Shërif Prukshin me Vjelin. Atëherë, shkojmë me një shkëputje rezia dhe këthejmë.
Yeah.
jote, shto e dalim zot, ne sot kombi. Si kur qon fmija për nanin, qan Prishtina o për Tiranin. Qan mesaje dhe qan menija, Leçin yürüyor Kosova.
fatem ja sharit po qohe Kosova na ke than më shipe një bohe për bache zahir pa jazite lindë me pushkine Gjokos bëhe njët, minë zotën e qijel, një shqipë një Sot ka njës me ar Një lët e kutelin Për fari fazdion Një lët kollë në shërcin Qeven dhe fermion Lëptin zbohet qak Qokon zbohet lët Një zotan e qie Miren për keqes Po nga muj kasnishin Keqin të dije beqes Ljohan Aradina Jetë rëti ljas kodren Basu me shkesedin Bash do të shtrojnë sotren Ljohti zbohe qak Gjoko zbohe njak Një zoton e qin Sharin, gjeli e shkimporin, dhe rispet ja sharin Mora ti ka vjenë me, qani ljumën kosh Agim Ramadani, ljopësin e barëgur Ljoti zbohet qak, qoku zbohet ljot Një zotën e qije Yeah.
do t'jeshe imen edhe vere, o majsat jem jeta, e me o për shëndetur, o me tur qat jeta. Imen edhe vere, o majsat jet jeta, e me o për shëndetur, o me tur qat jeta. Kon ljoti, jehon pushka, ka thot paroti, qëni
vajnit rovit. O, ku je ojnit thank you.
pish, mosh kene mosh banat. A ta shmose kam shtin thon, ta arti ta san. Ja ma mir se para, tush ke shko zhomer tankova. Kan pa thon ta hir sinoni, pash ta hir posuma. Kan pa thon ta hir sinoni, pash ta hir posuma. Zvon teri pash kun peshim, ar je kam qakun. Ende shumë anën, nuk jam kamar hakun. Dalë shko si me shpesi, ty zonin të njëva. Ej, kanë patëm të hirë sinoni, të ashtë të hirë përshima. Bravo!
format mirë kalan qokon e ti. Yeah.